Trëndisi ishte ngjarja e ndodhur ditën e dieshme në Elbasan, ku 52 vjeçarja u hodh nga kati i tretë i një pallati në lagjin vullnetari, duke gjetur vdekjen e menjëhershme. Flutra Kalemaj, e motra e Fatbardha Likramës, është shprehur ditën e sotme me përmediat se motra e saj për 30 vitesh dhunohej nga bashkëshorti dhe familjarët e tij. Arsyeja e dhunimit të Fatbardhës ka nisur që për 30 vitesh, pasi familjarët e bashkëshortit nuk donin që nusja e djalit të tyre të kishte një prejardhje çame. Motra e viktimës, Flutra Kalemaj, ka treguar se çfarë ndodhi kur motra e saj shkoi në shtëpinë e saj, pasi kishte vendosur të mos dhuronte më dhunën. Kërkesën e të njëri për djemve për të rikthyer në banesë, si dhe deklaratën e të ndjerës se do të vriste veten. Ka qenë djali i madh Konti, i cili e ka marrë mamanën e tij me forcë nga shtëpia e Flutrës për ta dërguar në banesën e tyre. Jo, nuk ishte depresion, sa do të thoshim, Flutra jam me depresion, është normal. Shumë mirë, e urtë, e qetë. Policia, kur nuk mori masa, e arriti deri këtu në ekstrem që vrau veten. Jo, e të më thoshtë mu. Motra hapet me motrën. Vetëm kisha të që ta thash parë. Po këte nuk që farë të e motra me 1 milion firma, jo. Sa këtë e bankte për të mbrojt veten e vetë. Motë flasë motra këshuma, për të mbrojt veten e vetë. Flutra tregon për ditët e fundit të Fatbardhës, e cila e kaloi në dhunën e bashkëshortit, ku prej 3 ditësh nuk ishte ushqyer. Së fundmi, si pas Flutrës, e motra e saj dhunuaj nga ana psikologjike nga bashkëshorti. Duke folur për mediat me lot në sy, Flutra Kalemaj ka treguar se çfarë ndodhi ditën kur ajo i shkoi në shtëpi, pasi kishte vendosur të mos dhuronte më dhunë, si dhe largimin nga frika se mos rrezikonte dhe familjen e të motrës. Edhe sikur fundi po të ketë parë, ka doktora për të kushtuar, doktora e ka dhënë atë. Aty pse dele vërtetë, ka pas apo s'ka pas? Ai më tha më që Ishë normale ku fliste, e qitë, shumë e qitë me dhe urtë, me shumë mëjtë. Për e to përfitu nga rrasë, e shkrigoj, e së përbu shkrigoj, e shkrigoj. Dhe pse policia në deklarat për media pohon se ndjera vuante nga depresioni, e motra e mohon një fakt të tilë, si pas saj, Fatbardha ishe një person i qetë dhe nuk merte medikamente. Jo, nuk është e fare depresion, edhe sikur të kishte, do kapë kush doktor është që ja ka dhanë të i lacet. Familja e bashkëshortit të 52 vjeçarit kishte hapur dyert e mortit, ndërsa nuk pranuan të flisnin për mediat. Trupi i Fatbardhës vijon të qëndrojë në morgë deri në ardhin e familjarëve të tjerë të saj, të cilët gjenden në emigracion. Endjera ishte nëna e tre fëmijëve të rritur, ku më i vogli kishte probleme me shëndetin mendor.